Çmimet e naftës rënë më shumë se 6 dollar për fuqi të mërkurën pas deklaratave të presidentit amerikan Joe Biden për të ulur kostot në rritjet e karburantit, përfshirë presionin ndaj firmave të mëdha të energjisë në vend. Kontratat e së ardhmes së naftës së papërpunuar të Texasit perëndimor ran 5.98 dollar në 103.54 dollar për fuqi, po ashtu kontratat e së ardhmes së naftës Brent ran 5.67 dollar në 108.98 dollar për fuqi. Ndërsa Shtetet e Bashkuara, konsumatori më i madh në botë i naftës, po luftojnë për të përballuar rritjen e çmimeve të benzinës dhe inflacionit, presidenti Joe Biden pritet të vendosë pezullimin e përkohshëm të taksës federale prej 18.4 cent për galon mbi benzinën. Drejtuesit e 7 kompanive të naftës do të takohen të njëjtën me Biden në presionin e shtëpisë së bardhë për të ulur çmimet e karburantit, teksa po regjistrojnë fitime rekord. Shefi ekzekutiv i Chevron, Michael Wirth, deklaroi më parë se kritika ndaj industrisë së naftës nuk janë mënyra e duhur për të ulur çmimet e karburantit. Pavarësisht shqetësimeve për inflacionin, kërkesa është ende në rrugën e rimëkëmbjes në nivelet e para COVID-19 dhe oferta pritet të vënojë rritjen e kërkesës duke mbajtur tregun të tkurur. Kapaciteti i përpunimit të naftës në Shtetet e Bashkuara ra në vitin 2021 për të dytin vit radhazi, treguan të martën të dhënat më të fundit të qeverisë, pasi mbylljet e fabrikave vazhduan të zvogëlojnë aftësitë e tyre për të prodhuar benzinë dhe naftë. Të dhënat zyrtare treguan një rënje të kapacitetit për 125.790 fuqi në ditë vitin e kaluar, ndaj 800.000 fuqive në ditë në vitin 2020.